Konsiderohen ndër produktet më të kërkuara në këto ditë festive. Por dhuratat në për dyqane po apelohet që të kontrollohen kur të hapen, pasi ka dyshime se brenda po futen produkte pa afat. Agjencia e veterinës, anëse se shtoj kontrollet këto ditë, nuk ka mandat të shikoj brenda ato. Nuk mund të kontrollohen nga trupat inspektuese, sepse produktet, datat i kanë të shënuara brenda, dhe në këtë formë duhet që gjithë konsumatorët të kenë kujdes kur t'i hapin dhuratat, t'i kontrollojnë datat e prodhimit dhe skadencës. Një veprim të tillë po e kritikojnë edhe mbrojtësit e konsumatorëve që duan mbikëqyrje më të rrepta. Të gjitha inspektoratët, kur kemi fushatat të tilla, festat vitiri, festat fetare, etj., inspektoratët duhet të jenë bashkë në frontin e punës dhe t'i dalin zot punës dhe të na lënë që ne të festojmë rratë. Sigurime shumë për gjësandet e dhuratave po duan edhe prindërit. Fluks të madh njerëz e ka dhe ha i gëthojnë të shtim që të ma përpanat, nashta i blenjë njerëz nuk i shojnë. Po dhe me pas kontrol. Qështja bëhet më rrezikshme për ta, sidomos pasi prek këtë kategori të ndjeshme. Në shumicën e raste po ka manipulim, qoftë me datën e prodhimit, qoftë me datën e skadimit, po në këtë bazë ne do duhet kemi të vigjilencë sepse mbi gjitha kemi të bëjmë me fëmijët tanë. Në rastet kur hasen produkte pa afat, AUVK rekomandon të raportohen tek autoritetet dhe të njëjtat të kthehen në pikat blerëse.